And may all your dreams come true. Happy, happy birthday. Oh, this is your birthday song. Oh, celebration all night long. Oh, may all your dreams come true. Soy Denise. Edhe sot që ka ditë lindje, ndo e përndin akoma. Po ja shkatron gjithë ditën dhe jetën më rej poshtër. Pështë e vazhdon akoma? Leo, pritë për një foto. Jo, të shkoj kam të punë të Me gjitha të birra që ke pyrë ti, rezikon me të shumë sy. Hajde për një kodën, dhe sa hajde. Ma jetë. Që nga Denisi? Ej, akuma më tonë me ndjerë. Që ka të këtë poshtë të kralit? Mos, të shmenda! Odea, frit! Shmenda, të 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 Odea, që të thonë, Odea? Të dhem që të thonë? Sartë ka pëtën duhet lasë me shoqatë ku kruaja, ka një mërës të kam që të mirë dhe i psikologe, me atë mund të denoncojnë, a i duhet denoncuar, Odea. Që të thonë? Nuk i disë dhe e bëjë. Që gjotë për? Që? Pas gëtë një me mëmën? Do futë e më të toalit të qëmë? Qa po pëse? Babai jo flet te lokalit të bab, aty ku fri gjithmonë dhe vërzojtë, e ka gjëra i që qytetit, dhe unë aty e një gjoha. Këto t'jen kesh për modrat, e për në rekëndëm.
Afërdite! Afërdite, më! E me ndonë atë punë! Po të lutem, ta mendojnë dhe njerë këtë punën e ti i kurit në siri. Musë të kanë mashtruar, more. Nuk beson mua ti. Nuk e besin të unë. Po jo, ta mendonim dhe njerë. Nuk bindesh mua ti. Po si kur ta mendonim, njerë, po të lutem. Nuk bindesh mua ti. Të lutem. Nuk bindesh mua. Po mos tani, të lutem. Nuk bindesh mua ti. Mos të frim, të lutem. Të lutem, mendon për fëmijën. Pa mua për frim, po të ishe. Nuk bindeni mua, ju, eh? Mami. Nuk bindeni mua. Ik më këtë jam dhe. Mos, mos, mami. Mos. Qëfar për në rendaj? Ere dhe ty traftar, e sa dhe kokën. Do shkojnë ku të thuashti. Do bëjnë me pare, moqin. Do shkojnë ku të thuashti. Ta kam qenë për dhe unë e kam dhe gjua. Njerë njaj në shtëpini bëndoj para. Ta të punë kejtë tharë, vetëm 10 minuta kamerë të sigurisë të shqipë. Të si rëndë dhe punë, që sa në shpërë të sendë dhe të. E di që pakdo në siri? E mba mund shoshe timet që kisha në dhe vjeqare, Rajlën? Po, e mba mund. Familia e saj i ku në siri. Deri më sot nuk ishi marve që asë zjerë dhe saj. Ama sot më me e du një lekte. Qëpër lekte? Dhe japë po të lezoj. Shoqja ime, uroj të jesh mirë. Unë jam shumë keqë. Çdo ëndër e imja u këthyë për bysë. Ky vënd është i të mërshëm. Azis është i ne e me dua. Baba i vdishë nga një shpërthim eksplozivi. Mua, më kanë mërtuar me një burë të matë në moshë. Pa dëshirën time, unë bëtë çdo gjë. Dëshira për të vazhduar shkollën beti një ëndër e lënë në mesë. Por i me frikën, a do jetoj kur të vijë nesërmja për mua? Leo? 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 Dim! Dim! Hey, Leo! Dim! Dim! Leo? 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 Që ta përshan festën, por a i më të tyroj. Kush? Kush? A i më të tyroj, më... Kush? Që nga një vëllë parë, pa kërcënojnë më mamë t'i. Kush, Leo, kush? Jonathan Galindo. Leona ka rëmë pre e kësaj lojët të të mërshme. Nuk ka mundësi. Po, unë pash mesajët dhe cilat e kërcënojnën Leon qaj të prisë damarët. Nuk është e mundur. Ua, si ka mundësi? Duhet të lajmërë mamane Leos, Marianën. Jo, jo, ajo është shumë e zënë, e po, nuk ka ko për mua. Babaj, mra, ku është babaj? Që ku është divorcojë me mamin, asa i s'kujtoj për mua. Kam arruar që unë të stafë. Mjaft më, shimi në polici, Denis! Erdi ambulanta, erdi ambulanta! Vjen avokatja dhe psikologja e shoqatës së mbruaja. I lajmërova unë. Faleminderit, Fjor. Do të kisha dëgjuar më përpara. Ti je shoqja më e mirë. Rej, unë mendoj se edhe ti të denoncosh. Përshëndetje, përshëndetje. Fjorin erdhëm, sa po na lajmërova. Faleminderit shumë që erdhët. Këta janë miqtë e mi, Dea, Daniela dhe Rej, Leon po e mjekojnë brenda, bashkë me tësh dhe mamaja e ti. Atëherë, më falni, unë po kaloj tek Leoja. Ju mund të vini me mua.
mëshirë Zotit, fal jush. Ma shpëtuar nga një feri vërtet. Po, vërtet. Fal jush edhe fal Fiori që më shtyu të bisedoja me ju. Denisi është dashurim e mori dënimin e merituar dhe tani jam shumë e qetë. Faleminderit shumë. Ju falenderoj të gjithë që jeni gjendur pranë Leosim në një kohë vështirësie. Mbase ka shumë fajim që nuk jam gjendur shumë pranë ti. Jo, mami. Ishte varësia ime nga interneti shkaku që më ndyra në trojtë rrezikshme. Falenderoj shumë psikologin që më ndihmoi për të larguar këtë varësi nga veti. Edhe familja ime është e qetë tani. I ku anxhi dhe frika. Policia na udhëzoi si të veprojmë derisa u kapën terroristët. Isha i bindur që një madhu do të bashkëpunon të kur me ata të poshtër. Dera jam do tjetë gjithmonë e hapur. Ishte një betejë vështirë, por e zgjidhshme. Pa fjalën dhe kurajën tuaj nuk do të kishin fituar. Bashk jemi më të fortë kundër ekstremizmit të dhomshëm, kundër gjithçka që prish qetësinë të lumtur njerëzore. Dera, si thua tani, do e përfundojmë atë festën tënde? Nuk e kështë e kapën në përgjurë në përgjurë të unë. Si jeni, si jeni kaluar, si kanë që këtë ditë për ju. Si që është me. Mirë jemi, falim i njerë, falim jush. Aha, ishte kopë. Papa jotë, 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 papa jotë,